Për ty, oj motra jonë, e cila e ke harruar Allahun Azze wa Xhel. Për ty, e cila të mashtrojnë bukuritë dhe zbukurimet e kësaj dunjaje. Vallë a ke menduar ndonjëherë se do të kthehesh te Allahu Azze wa Xhel e vetmuar? Andaj pse po e vonon, pse po i vonon urdhrat e Allahut Azze wa Xhel? Pse nuk ja nis me u falë? Po pse nuk e vendos mbulesën? Allahu Azze wa Xhel është Ai i Cili të ka krijuar, dhe Allahu Azze wa Xhel të ka dhënë urdhër të prerë që ti të mbulojsh trupin tënd. Allahu Xhelle wa Ala thotë, Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Thotë Allahu Azza wa Jall, keni dro ditën kur ju do të ktheheni te Allahu Azza wa Jall dhe pastaj atë ditë çdokujt do t'i jepet shpërblimi sipas veprave të cilat i kanë bërë dhe nuk do t'i bëhet padrejtësi askujt. Andaj Për ty, oj motra jonë, e cila e ke harruar Allahun Azze wa Xhel. Për ty, e cila të mashtrojnë bukuritë dhe zbukurimet e kësaj dunjaje. Vallë a ke menduar ndonjëherë se do të kthehesh te Allahu Azze wa Xhel e vetmuar? Andaj pse po e vonon, pse po i vonon urdhrat e Allahut Azze wa Xhel? Pse nuk ja nis me u falë? Po pse nuk e vendos mbulesën? Allahu Azze wa Xhel është Ai i Cili të ka krijuar, dhe Allahu Azze wa Xhel të ka dhënë urdhër të prerë që ti të mbulojsh trupin tënd, mos të bëhesh pjesë në shthurjen e shoqërisë, mos bëhesh shkak dhe sebeb që njerëzit të bijnë në gjunahe. A e din motra ime se Allahu Azze wa Xhel Ai i cili bëhet shkak për një vepër të keqe, deri pastaj të gjithë ata të cilët do ta veprojnë këtë vepër pas teje, apo të gjithë ata të cilët do ta shohin fotografinë tënde, të cilën ti e vendos në Facebook apo në rrjetet sociale, në Instagram e TikTok e nuk e di une ku ta di une çfarë rrjete tjera sociale e ti del në një gjendje që e hidhron Allahun Azze wa Xhel, pra pa mbulesë, e pastaj e shminkuar, e drejtuar, vallë a nuk e dro Allahun Azze wa Xhel? Përpara gjeneratave të arta kur ju thuhej ke frikë Allahun Azze wa Xhel, atyre u binte të fikt, pra e hupshin vetëdijen. E ti motra, motra ime dhe vllau im, pse nuk frikësoheni prej Allahut Azze wa Xhel? A mendoni një ditë se do të takohesh me Allahun Azze wa Xhel dhe do të bisedojsh direkt ti me Allahun Azze wa Xhel, pa pas nevojë që dikush të jetë përkthyes në mesin e juj? Po kur të të marrë Zoti Xhelle wa Ala dhe të të pyesë oj robresha ime, pa nuk pate turp, a nuk pate turp prej meje që të dalish në atë gjendje në rrugë, pra pa mbulesë? Po nuk ja vlen që ta humbim xhennetin për një kënaqësi të kësaj dunjaje. Po ti një ditë tash Allahu Azze wa Xhel ta ka fal atë trup dhe atë bukuri, po një ditë prej ditëve do të plakesh. Një ditë prej ditëve do të vdesish. Një ditë prej ditëve do të ballafaqohesh me melekun e vdekjes. E një ditë prej ditëve do të futesh në varr e vetme dhe atje do të pyetesh se kush është Zoti jot, kush është feja jote, kush ishte pejgamberi jot, E atje pastaj do të merresh, pastaj në ditën e gjykimit do të merresh në llogari për hixhabin tënd, për mbulesën tënde, për namazin tënd, për agjërimin tënd, për shkuarjen në haxh, për obligimet të cilat Allahu Azze wa Xhel na i ka bërë, për shkak se esenca e krijimit të njeriut është adhurimi i Allahut Azze wa Xhel. Andaj keni kujdes, motra dhe vëllezër, zbatoni urdhrat e Allahut Azze wa Xhel, e sidomos motrat të cilat ende nuk e kanë vendos mbulesën. Le të kenë kujdes tash muaji i Ramazanit po afron, një shans drejt Allahut Azze wa Xhel. Prandaj thonte Ibnul Xheuzi, Tallahi law qila li ahli al-quburi la tamannaw la tamannaw yawman min Ramadan. Wallahi sikur t'ju thuhesh të thot banorëve të varrezave, a dëshironi diçka? A keni dëshirë për diçka, do ta dëshironin vetëm një ditë në muajin e Ramazanit, duke ia ditë vlerën këtij muaji. Andaj mos e prit këtë muaj me gjunahe. Ajo që s'e ka vendos mbulesën, le ta vendos mbulesën. Ajo tjetra e cila nuk ka nis ende të fal namaz, le të fal namaz. Kjo nuk është vetëm për gjininë. femërore, po edhe për gjininë mashkullore. E gjinia mashkullore ai që i cili ende pin duhan, ai i cili ende pin alkool, ai i cili ende e mashtron shejtani pas gjunaheve, tash janë këto muajt e shenjtë ku besimtari e ka shansën e madhe që të pendohet Allahu Azza wa Jall dhe ta nisë rrugëtimin e tij drejt Zotit. E drejt Zotit vëllezër shkohet me zemra dhe me vepra të mira, për shkak se Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem tha, Allahu nuk sheh në fizionomitë e juaja se si u ka krijuar. Allahu nuk i sheh tha fytyrat e juaja. Allahu nuk i sheh trupat e juaj. Por Allahu Azza wa Jall çka sheh? Sheh zemrat e juaja dhe i sheh veprat e juaja. Andaj bëni vepra të mira në këto muaj. Drejtohuni drejt Zotit me pendim dhe falje dhe mos harroni se atë çka ka kaluar nëse pendohesh Zoti ta shlyen dhe ta fal. Bëni kujdes dhe mos i harroni këto porosi sepse ne si hoxhallar kjo është misioni jonë që t'ua përcjellim mesazhet e Zotit juve duke lutur Allahun Azza wa Jall që ne të jemi më së pari prej atyre të cilët i praktikojmë këto te vetet dhe familjet tona e pastaj edhe në shoqëri. Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.